Dhoma është e bindur se në mëngjesin e 12 gushtit 2001, një grup prej së paku 60 deri 70 dhe ndoshta më shumë se 20 rezervistë policore të armatosur, ndër të cilët edhe njerëz nga një kompani sigurimi private e quajtur Kometa, hynë në fshatin Ljuboten. Ata morën me vete lënd zjarë ndezëse, në sasi të konsideruashme, në mbështetjen e tyre ishte edhe një autoblind. Ky grup policësh udhëhiqe pre Johan Tarçulovskit. Njësit e ushtërisë Macedonase të pozicionuar në terenin major për rreth fshatit, mbështetën me zjarë, mortajësh dhe armë të tjera, veçanërisht kur njësia ishte duke hyrë në fshat. Gjithësësi nuk ekzistojnë akuza kundër personelit ushtarak në lidhje me këto ngjarje. Veprimi i parë i këtij grupi në fshat ishte hedhja në erë e portës kryesore të një familje shqiptare etnike. Një numër policësh shkrehen të shtënë të shumë të drejtë shtëpisë dhe në përmjet derës së përparme të hapur, duke qëlluar për vdekje një burë të pa armatosur me veshje të zakonshme civile, teksa ai u orvatë të mbyllte derën. Ai vdiq pak më vonë në shtëpi, në prani të antarëve të familjes së tij. Provat nuk vërtetojnë se i vdekuri kishte lidhje me UÇK-në. Duket e qartë se ai nuk përbënte kërcënim për policinë kur u vra dhe nuk merrte pjesë në veprime armiqësore. Policët nuk kërkuan të hynin në shtëpi për kontroll apo të merrnin në pyetje persona të tjera brenda. Në fakt, në oborin e mëparëm, ju vu qëllimisht zjarri një makinë dhe materialit për ndërtim, duke përdorur lëndë zjarë ndezëse që kishte policia. Pastaj policia shkuan më te. Veprimi vijues e policisë ishte zjarë vënja e qëllimshme në shtëpin fqinje të një shqiptari tjetër etnik, duke përdoru përsëri lëndë zjarë ndezëse që kishin policët. Ata nuk hynë në shtëpi për kontrol. Provet nuk vërtetojnë se kjo shtëpi ishte përdorur për veprimi armiqësore kundër policisë ose ushtrisë atë ditë, ose se i zoti i shtëpisë kishte lidhje me UÇK-në. Policët vazhduan përgjatë rrugës kryesore të fshatit, duke ju vën zjarrin në mënyrë të ngjashme edhe afërsisht 10 shtëpive të tjera. Afër qendrës të fshatit, policët hasën një grup prej 13 meshkujsh shqiptarësh, etnik të strehuar në bodrumet e dy shtëpive të familjes së Adem Ametovskit, brenda trullet të familjes. Në një bodrum ndodheshin edhe gra. Burrat ishin të paarmatosur, me veshje civile, dhe nuk bën qendres ndaj policëve që erdhën. Burrave ju morën sende të çmuara, para dhe dokumente identifikuese, dhe grave ju morën sende të çmueshme dhe para. Jashtë në oborin e më përparmë të njerës prej këtyre shtëpive, burët u detyruan të shtriheshin për tokë dhe ti mbulonin sytë dhe kokët me veshjet të tyre. Pastaj, burët u goditën dhe u shkelmuan egërsisht dhe në mënyrë të përsëritur prej policëve. Disa prej tyre u goditën me kondakët e pushkëve duke qenë të shtrirë për tokë. Ata u kërcënuan
me thika dhe një polic gëdhendi me thik një kryq në shpinë në shtëpinë e njërit prej burrave. Një burr tjetër u qellua me armëzjarri në krah ose në dorë kur ishte I shtrirë për tokë. Më te, një burr tjetër u qellua dhe u vra kur të tjerët ishin shtrirë për tokë. Ai u qellua shumë herë. Pastaj shumica e burrëve të tjerë u detyruan të shkonin në një post blok policor të shoqëruar nga njerëz të armatosur në një shtëpi në hyrje të fshatit, shtëpia e Bracës. Mirpo dy burra të moshuar u detyruan të qëndronin në shtëpinë e Ahmet Ametovski. Policët shtin shumë herë kundër njerit prej tyre duke e vrarë pranë shtëpisë. 10 burra të tjerë u keq trajtuan kaq dhunshëm prej policëve shoqërues në shtëpinë e Bracës në hyrje të fshatit, saqë disa prej tyre humbën vetëdijen. Pastaj, burrat u paraburgosën në stacionin policor të Mirkovcit, kur ata pësuan rrahje të tjera të egra. Një prej tyre vdiqë të nesërmën si pasoj të rrahjeve. Ai u dërgua në spital. Ishte I dërguar në spital. Ai ishte keq trajtuar egërsisht prej antarëve të njësisë policore në Ljuboten. Dhe më vonë prej policëve të ndryshëm në stacionin policor të Mirkovcit. Gjithsesi, provat nuk vërtetojnë se policët e udhëhequr prej Johan Tarçulovskit, të cilët e kesh trajtuan këtë person në fshatin Ljuboten, e rrahën me synimin për të vrarë. Policët të cilët kesh trajtuan egërsisht këtë njëri në stacionin policor të Mirkovcit, nuk ishin policët e udhëhequr nga Johan Tarçulovski. Provat nuk vërtetojnë se dikush pre meshkujve të strehuar në shtëpit e familjes së Adem Ametovskit kishte lidhje me UÇK-n. Ata u qëlluan dhe u keq trajtuan gjatë mbajtjes pre policisë. Ishin të pa armatosur, shumë më të pakët në numër, dhe nuk përbënin as pak kërcënim për policin. Ata nuk po mernin pjesë në veprime armiqësore. Policët në fshat vazhduan dhe arritën një grup shtëpish të cilat ishin pronë e një familje shqiptare etnike në skajin më të largët të fshatit. Me gjithë se provat në lidhje me veprimtarinë në këto shtëpi, në shumë pika janë të pamjaftueshme, ato lënë të hapur gjasën e hapjes së zjarrit kundër policisë dhe ushtrisë nga një apo më shumë prej këtyre shtëpive. Kur policët ju afruan këtyre shtëpive, 5 burra dolën me vrap nga pjesa e pasme të njërës prej këtyre shtëpive dhe unë gjitën përmes një arë drejt drurëve. Kur po vraponin, ata hasën zjarë të dendur prej policisë dhe gjithashtu zjarë armësh prej pozicioneve të ushtrisë që ndodheshin në një rëpirë si për fshatit. Dy prej tyre munden të iknin. Kufomet e tre të tjerave u gjetën në arë. Të tre ishin goditur prej shumë plombave. Si pas dëshmisë së policisë, ata gjetën 3 armë zjarri dhe municion pranë kufomave të tre të vdekurve. Mirë po, këto dëshmi të policisë në lidhje me këto armë janë të dyshimta, sepse më vonë policia pretendoi se po këto 3 armë kishin qenë të disa prej 13 burrëve të përmendur më herët
të cilët ishin strehuar në bodrumet e shtëpive të Adem Ametovskit. Ato u përdorën si provë në procesin gjyqësor kundër këture burave. Kufomët e tre të vdekurve në arë dhe kufomët e dy burave ndaj të cilëve policia shkrehu shumë plumba më herët jashtë të shtëpisë së Adem Ametovskit u lan atje ku kishin rënë. Policia nuk kreu asnjë hetim të vendit, të ngjarjes ose të kufomëve. Ata u varrosën nga fshatarët pas dy ditësh. Përfundimisht, afërsisht pas 8 muajsh, kufomët e këtyre burrave u zhvarrosën në prani të përfaqësuesve të tribunalit dhe u kryen autopsi. Mirë po, në atë kohë, kufomët kishin pësuar ndryshime të ndjeshme. Në lidhje me tre burrat e vrarë në arë, u vërtetua se shumë plumba kishin përshkruar trupat e tyre nga më shumë se një drejtim, por nuk ishte e mundur që të përcaktohe cili plumb ose cilët plumba kishin shkaktuar vdekjen. Rrëdhimisht, nuk më të përcaktohet nëse këta tre burra vdiqen pre të shtonëve të policisë ose ushtrisë. Akuzat përqendrohen vetëm në të shtënët e pre policisë. Si pasoj, nuk është vërtetuar se policia shkaktoi vdekjen e këtyre tre burrave. Gjithashtu, megjithëse provat nuk janë tërësisht bindëse, ekziston gjasa që tre burrat e vrarë në arë të kenë hapur zjarë kundër policisë ose ushtrisë dhe po vraponin me armët e tyre në një vend strehim tjetër. Mbi këtë bazë, nuk është vërtetuar se ata nuk merrnin pjesë në luftime. Për këto dy arsye, nuk është vërtetuar se tre burrat e vrarë në arë u vranë pre policisë.